vetëm të djeqare. Me të dëgjuar zërin e saj, nuk ka mundësi se mos të rënqetë trupi dhe mos të ndjellësh shumë emocion për të. Erza Moçolli, shqiptarja vogël cila po mahnit jurin dhe mbar publiku në Francë në një spektakl Franca kërkon një talent. Edhe pse e re në mosh, kur familia saj emigrua në Francë, ajo tani po diadel shumë mirë, edhe për kundër moshës që ka. Në vazhdim, Prive ju sjellë një intervist ekskluzive me Erzën, pak ditë para finales e madhe. E ne të gjithë bashkë, i urojmë shumë suksese. Franca ka talent. Ka disa muaj që ka nisur udhimin për gjetjen e një talenti. Por me sa duket, kampionja e saj do të jetë një shqiptare. Dites-moi d'où il vient, enfin je serai où je vais. Maman dit que lorsqu'on cherche bien. Erza Moçolli, 8-vjeçarja nga Kosova, është bërë pjesë e këtij formati, rrugë të cilën po e vazhdon me sukses. Maman dit travaille c'est bien, bien mieux d'être mal accompagné. Pas vrai, où est ton papa? Për paraqitjen e saj, në këtë betejë talentësh, vetë këngëtarja dhe babai i saj e kumtuan për Klan Kosovën në gusht të 2014-s. Për herë të parë e kam dëgjuar në kerr duke vozit. Kjo ka nisë me bo ritmin e muzike, para se me full halo, mi shqiptu fjolet, gjitha fjolet, ta që kur kemi grua atje, gjitha kë janë dërprej, jem shumë të kënoqën, që një fëmi jyni arrinë të vazhdoj diçka në muzikë. Pas i mbaroj pushimet e verës në vendin e të parve, Erza u nisë drejt Francës, për garën e jetës së saj. Papa Ute nga Stromae ishte përzgjedhja e Erzës për performancën e saj të parë. Interpretimin e këngëve në instrument maniti gjithë publikun atje. Le sang je vais me faire des amis. Ah oui oui alors là. Jam këmbë knaçëm se komo pjesë atje. U kam shumë mirë. Oui bien sûr oui. Ben oui. Pas i mori aprovimin për të kaluar në fazën tjetër, këngëtarja 8-vjeçare nuk ndaloi me aq. Madje kore suksese të shumta në këtë spektakël. Erza i javën që po e lën pas u paraqet në gjysmë finale, skenën të cilën e ka bërë për vete. Jam sultasti. Të martën me datë 27 janar, mbahet edhe finalja e madhe e France Got Talent, destinacioni final i Erzës në këtë garë. Pa dëshira çdo prini tash me shku në maksimum fiturja sot, mirë po nuk është qëllimi jun i tillë që do me fitu. Paraqitja e sot direkt që ka hapë emisionin e këtij mbrëmjen e të martës për neve ka qenë fiturja më e madhe që mundet më bë. D'accord, il existe d'autres façons de se quitter. Quelques éclats de verre auraient peut-être pu nous aider. Dans ce silence amer, j'ai décidé de pardonner. Kjo rrugë ka qenë emocionuese edhe për prindërit e saj, të cilët me krenari e pohojnë që Erza është e bia e tyre. Së në ku morë në mend që mërët me konë qashtë interesantë me posë qashtë konkurrentë modë në atë emision. Neve në kanë thirë atje me morë pjesë, kur kemi shku ta që herën e parë e kanë seleksionu mas një kuë për me morë pjesë gjithë në finale. E në konë shumë interesantë, në konë shumë e kanë një vetën si familjarë, si unë si bëbë dhe gruja si nonë e sojë, mi konë diçka tepër, këna që nuk konë fjallë dhe mi shpivu këtë sene se përprendisht diçka shumë madhështurë. Edhe nëse nuk e fiton këtë garë, ajo ka të siguruar të ardhmen. Pe publikit francezë është shumë përkruaj modhe, se vetë fakti që në gjysmën finale këto, vetë publikit vetëmen pe 5-10 kandidatëve që unë kanë për më kualifikua, në gjysmën finale u duke me shku vetëm 5, vetëmen që ka zgjedhë publikit është Erza, do me thoi ka përkruajen maksimale ka pe publikit francezë. Të premtën, supertalentja nga Kosova ka marrë dhe një ofertë interesante për të qenë pjesë e një filmi nga një produksion ndërkombëtar. Sot më ka vënë një ofertë tjetër e cila na ofron një studio produksioni filmik
këmë mohë, thirët ajo, ja, në ka afru edhe me lu edhe në një film që do dhe përgatisin këta në fillin pranverës, të shumë në qëfar filmi është, qëfar u liko, si pas lofë e finë është një film që pra qëtë një jetë një vozë, si la kohë kongë, është bashkë, erëza bashkë është ajo që da bashkë që ju në vëjitet aty në për këtë film. Dans cette tout souffrance, dont j'ai bête toutes les offenses. Kanë mbetur edhe pak ditë për ta parë nëse voglusha kosovare do të jetë talenti më i pabesueshëm i Francës. Ju dua shumë.